Tre ajete kuranore që ta largojnë çdo breng, ta qetësojnë shpirtin dhe që janë parim jete. Transmetohet se Hazreti Ebu Bekri, Allahu qoftë i kënaqur me të, thoshte: angazhimi me tre ajete nga libri i Allahut më ka penguar nga angazhimi me të tjerët, pra në kontekstin që i ka patur parim jete. Ajeti i parë: nëse Allahu të sprovon me ndonjë të keqe, atë s'mund ta largoj kush post tij. Po nëse dëshiron ta jap ndonjë të mirë, s'ka kush që mund ta pengojë dhuntinë e tij. Në sajtë këtij ajeti mësova se nëse Allahu ka caktuar diçka të mirë për mua, askush nuk mund ta pengojë, e nëse ka caktuar diçka të keqe për mua, askush nuk mundet të ma largojë. Ajeti i dytë: fadhkuruni adhkurkum, pra më përmendni mua e unë t'ju përmendi juve. Pas këtij ajeti i lash të tjerët dhe u mora me dhikrin, pra përmendjen e Allahut. Ajeti i tretë: nuk ka asnjë gjallëes në tokë që Allahu të mos ja ketë garantuar furnizimin e saj. Pas këtij ajeti nuk kam patur kur frikë për riskun.